Moti me reshe ka karakterizuar gjatë gjithë ditës së sotme qytetin e Durrësit. Sipas burimeve pran kapitenerisë së Durrësit, valzimi I cili arrin deri në 5 ball e bën të pamundur lundrimin e peshkareçave dhe mjeteve të tonazhit të mesëm. Ndërkohë që dhe aktiviteti tregtar në portin e Durrësit u pezullua si pasojë reshjeve të dendura të shiut. Në ndryshim nga një ditë më parë ku në ankorimin e tragjedive të linjës Durrës-Bari dhe Anasjelltas u regjistruan vonesa, këtë herë kushtet e motit nuk ndikuan në vonesa të këtij lloji. Temperaturat maksimale të ajrit janë shënuar 13 gradë, ndërsa ato minimale 8 gradë Celsius. Gjatë javës së ardhshme pritet që temperaturat të zbresin me disa gradë për të kulmuar me ditën e mërkurë, ku në vendet e ulta temperaturat do të zbresin në 0 gradë Celsius, në zonat malore -3 dhe do të ketë reshje shiue bore, kurse në zonat jugore dhe juglindore diell dhe ngrica, sepse temperaturat pritet të zbresin -9 gradë Celsius. Duke se tashmë jemi zyrtarisht në stinën e dimrit, plazhi I Durrësit I cili gjatë verës ka pritur pushues të shumë tashmë është tërsisht I boshatisur dhe pjesa më e madhe lokaleve janë të mbyllura për shkak edhe të mungesës së klientelës. Edhe për gjatë javës në vijim, qytetarët nuk do të kenë mundësi ta shfrytëzojnë bregdetin qoftë edhe për një shëtitje.